piada rrallë, si të dhe nësë ma është frikë. Fiks, po. Të vinë keqë për Gjermani, Spajnë që është që në qërek finale? Po, keqardhje është, po dikur do ndeshe, që a, edhe për ato besojsh më mirë që ta mbledhë më ndihë të njëra tjetër. Po shko, edhe po të shikosh dhe qëfar të thodë, më thënë, për balli që kanë patë më njëra tjetërën, 8 ka fituar Spanja, 9 Gjermania, 32 gola Spanja, 31, pra imagino të më thënë, aty aty janë, gati, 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 kishë i statistikë të veçantë Spanja, dhe që kemi shkruar dhe sot, që në ndeshje zyrtare me Gjermani ka qenë në vitin 88 pa humbur. 1988. Pa humbur. Në ndeshje zyrtare, pa humbur, zyrtarisht me Gjermaninë. Në kompeticione të rëndësishme, nuk po themi fare kështu. Evropian botror. Ka një kështu. Do me këto janë statistika, po gjithsesi. Jo, jo, mendoj se ndeshje shumë nuk janë gjithçka, po diçka e tregojnë. Po, nuk diskutoj. Kur ti nuk e fituar me një skuadër që në 88. Besoj se një nga këto do të finale. Faktori psikologjik që pritse. Është ndeshja më e rëndësishme e këtij. Edicion, të pak një nga këto besoj është me kuatur. Mendon që kush fiton këtë ndeshje, fiton dhe kandidatin evropian? Edhe kjo mund të jetë, po në këtë fazë jemi, Franca për shumë, bëhet shumë e frikshme. Do të kemi parasysh që këto ndeshje me çiftin e Francës, kur kalojnë, në më thënë, çifti Gjermani-Spanjë do luaj në gjusën finale me çiftin Francë-Portugali. Edhe ajo është ndeshje shumë e fortë, parë se Portugalia vuajti me Slovenin shumë për të pirë së urtes jashtë masë, që nuk diçka pa pritur, po edhe do bëti ndeshje shumë e hapur. Mendoj, nuk është bërë barë Cristiano Ronaldo Portugalis, barë madhe për të mbajtur. Po, me atë që si është me syrin e në fund, shumë vuaj, se edhe ai e ka kuptuar që do sa duhet ta lejtë. Po e prandaj çau thua? Jo, e ka thënë në ndeshje në pas ndeshjes që është europian i fundit, nuk ka i dorë, dhe ka kuptuar ai vetë. Evropian i fund. E, mirë, mirë. Se për 2 vjet vjen një gjë tjetër. Po, është diçka që vjen botërorit. Më shumë siklet fut ata që drejtojnë Portugalinë edhe ambientin rreth skuadrës se sa ato vetë. Po ta shohësh, nuk është se kanë një pak naqësi me Ronaldo, por të gjithë shkojnë në mbështesën e përqafojnë dikush në lotën dikush. Është idhull atje, nuk është logjike. Po jam dakord. Derisa los Pepe akoma 40. Dakord, por është atë Pepe mund të mos ketë mundësira, se nuk besoj që po të ketë një mbrojtës adapt. Të ri, energjik atje, bam Pepe në 21 vjeç akoma. Por, te Ronaldo, kur ti ke një super sulm të frikshëm, duket në njerë si kur i prish punë, i prish plan e trajnerit. E drejtë, edhe mund të... Hallimi i madhe trajnerës, plus janë eklipsuar dhe lojtarë si Leao, që ka qështë fragmentar. Pelea e madhe duhet ti eshtë trajner i Portugalisë edhe të keshë Ronaldo. Si kledim i madhe trajnerës, a që më tepër talish në stol. Se këshu ndodhi me Fernando... Nuk e di. Santosin dhe pasaj patën probleme. Një herë lan stole dhe. Por ama në këtë përballje, statistikat na thonë që Franca ka fituar më së shumti kur është përballur me Portugalin, 52, 31 ka fitore ka Portugalia dhe golat, mbal golat janë këto ndjes, ndërsa Franca ka fituar 19 herë, Portugalia 6 herë, 3 barazime. Dukshëm, super. Nuk e di, bani më finalen e para disa vite, Franca Portugali që nuk pritesh fare të fitonte Portugalia. E 2016-s. Besoj se është ndeshje e hapur sërish, por në këtë fazë Franca është shumë i pjekur. Ka llogari, ka hesabe për të lar Franca më duket. Nuk e për ty do të mirë humbje në atë kampionati brenda në shtëpi. Ka dhe një ekip shumë të fortë, thënë drejt. Ka ndoshta lojtarët më të mirë që qarkullojnë në Europë. Në moment që ata shtrëngohen, pastaj është çik problem. Meqë jemi te statistikat e Jurgis, po lexoja që sa herë luan Angolo Kanté, Franca nuk humbet kurrë. Janë bërë 19 ndeshje. Shori që nuk një humbje. Po, është vërtet. Ne këto statistika janë, po është ajo që thash më parë, domethënë që në këto ndeshje teke që bëhen serioze të lëm pas sot punë grupeve, po besoj Franca është nga më të frikshme domethënë. Mm-hmm. Francë, Gjermani, Spanja gjithashtu, po Spanja tani ka frikën më shumë edhe për faktin që ka 2-3 talente që po shpërthejnë edhe po prap luhet ndikon shumë eksperjenca, mendoj në këtë moment që jemi. Prap do ndikoj shumë eksperjenca. Kemi edhe ndeshjen tjetër, ja dhe kemi tabelën me ndeshjet se si janë të rreshtuar tani. Anglia me Zvicrën, shumë përballë interesante mua, për shumë e bukur. Për mua, Jurgis, Anglia ka qenë skuadra më e dobët e këtij turneu. Po ke shumë të drejtë sepse deri tani më e dobta. Jo vetëm që ka vuajtur jashtë mase, po ka qenë me shumë luhatje, domthonjë një ekip që pësonte gol lehtë, një ekip që nuk të bindet te pjesa e nuk dinte të vriste ndeshjen, bënte shënonte një gol pastaj pësonte. Por që tani është momenti për t'treguar veten se përballë ka një Zvicër shumë të fortë.